Edhe nëse po shmungon sot, mësuesja mungon Nevruzi, Ardiona dhe Albina. Of, kjo Albina gjithmonë mungon. Nuk e di pse nuk po vjen të mungon. Ashtë mbrapa me mësime. Anita, ti e ofër me shtëpina Albinës, e di se ku ndodhët ajo? Sëse Albina gjëdite në në rrugë. Po kjo Albina është bërë shumë e papërgjeshme, rrip vetëm në rrugë. Qëfar të bërë, Albina nuk vjen në shkollë, ka dikush në një ide? Mësuesë në nga për jartë një ide, është shumë ide e mirë që ne të gjësë bërshku të shumë të taftojmë Albina në shkollë. Po shumë ide e mirë, onda. Mësuesë në nga për jartë një ide, është shumë ide e mirë. Shumë ide e dërmë dërmë, a të shkollë njëzën pas mësime të gjësë bërshku? Po! Në regullë. Albina, qëfar bënd t'i këtu? Guduj! Po pse nuk e ardhur t'i në shkull? Nuk me kalur në nërë t'i e në shkri bjarë në vodë. A di se t'i e mbra për nga mësimet? Kryu një më këmë, kryu. Dani do të shkojmë të nëna jote dhe do të bisedojmë ato. Qumë? Pastaj, të lutë e meja. Të lutë e meja. Të lutë e meja. Do të vi nesër. Vi! Por mes në pari e mori për të përbuar.
Afruite, groshtive e dhe me gumarit. Edhe, mirë po a i lakë të tjërë dhe ndjej afruj gumarit. Să-i dăm o